duke të ndëruar me gëzë dhe motra ku do që jeni dhe të më shkurë dhe do, do të baj me të regu që sot avnia ka konë në të rështënik dhe ka kryja manetin e biomulakut ka qenë ka asistu edhe të një motër në gjilana ti edhe të një familje që s'ka dasht me dalë para kamerës kanë pas nevojë për ngjima unë do të jemi drejt për drejt dhe i sinqert që a ka mundsi dikush më ma konfirmoj se jeni të më Në të qofë se t'i kusha të më dëgju, kisha pas dëshirë të më kalëzani, e kam shumë shkort. Falemderit, Astrid. Fa shu so, përshëndes, ku dhe qeni, afrim, falemderit shumë. Turbedori, Medimila, po mirë, falemderit tash. Rafet, ju falemderit shumë, tash avnia akon në Gjilan. E, për momentin i kum anullu e krejt në dimat, krejt në dimat, për shkak se në mungon shumë gjona, në do të bëjmë një live stream nga shëqata avnia. E, Ramadan, si e të mëni të po janë të mëni shumë, për shëndetje, fa e këqyshet të një vetin, për jasaj ditës që të ka vizitu bio më loko, aban me ditë. Falemderit shumë, flamur, gëzim, astret, Valdet për shëndetje vlosh, të fola ka shpia, të shpesë që blindit jetë mirë. Për kreshnik, fadil. Dhe ishte me thonë që sot i kena kry që do amanetet në tërstenik, gati se o të shku puna shumë mirë. E, gjatë mbromis, e, mbrom më ka therë qaj blerton sadrija nga fshati slivu of komuna e, e shtime, se e ferizajt nuk, nuk e di, po une e di Unë e di se Ertoni është një Slivovës, dhe bashk me një atë tjetër më ka ofendue, begjë rran më ka prek në familje, më ka prek edhe në ngrue, nuk është problem, kena mu taku takuna shumë shpejt, prap ka me orë në Kosovë, e kur të të vinë Slivovë, ka me thonë hajde, ti e ki di që jam tani një markë, për shëta ma bajshë hajde të akomi. Thash, lësër dhe motra, vrombi ku morë ofendimet matë forta dhe matë mëja nga këto persona, përtonë sadria dhe një tjetër që ja konë dhe këto e kanë kërcenu prap atë gërujën atjenë në fushë Kosovë, s'pe kam gaj lehis pëse e kanë kërcenu atë at gruen, po është bëhat bon këtë fjalë për mu të ashti, thash që kjo është taj personi i cili e ka shti një femën të quajtur marigona të rëshoni për me therat plakën në telefonë dhe me abon këtë inqezim dhe për me qitën në faqën zemrë e shqiptarit, unë i tha ma mirë zemrë e shkavit edhe krejtë mishë të mi i ftoj që kët façën zemra shqiptarit t'ia bëjnë dislike për shkak të për shkak të dezinformatave dhe kët shpifjeve që kanë bërë për mua. Ju keni pa po, unë kum me fakte. Ati kanë shkruar se unë të se kanë gjetë parë në shpitejme, kjo s'është e vërtetë se njëri i mëshëm nuk i le parë të menet aty. Po. Faleminderit Blerim Ilko Vaci, Ilber Kicaj, Jan shpifjet kullumeni të pa po dhe vet. Po unë parë gjithmonë i kum çuat ku, ku ju doni se s'kam nevojë unë milionën në Kosovë me ardhën i mark. Po, mi pas s'kam më morë kshamor me veti i kshamorën, po. Që çto është, janë të bën shpifje të mëdha. Unë ju baj apel që të ndimoni direkt shëqatën për momentin, shpejtim me metit për shëndes, nuk kena mujt me artë e ti, po përshkak se na mungon mal, nuk kemi oriz, nuk kemi do Po, po blerin të vash. Thash, dhe ju baj vetëm një së qarim, e keni vrit se shumica e njëzve pse nuk ndimohen. Po, vlerim. Zemra shqiptarit nga miqt e mi kërkoj që ti bëhet dislike, ta ekni pëlqimin nga këto shpifje, këto janë kopilat e Serbisë. Thash, kjo është taj Blerton Sadria nga fshatis Livovi, cili kam mu përgjetë shumë për këto gjona. Po, po, kreshnik. Thash, e keni vrejtë se shumica e njerëzve mesin edhe si unimon kërkushi. A ju ka shku menja juve për përshka si unimojnë, pse nuk ju unimon këtyve personave. Shumica e këtyve janë, po nadalin jashpi una, ja që kanë punuar për Serbinë, ja që kanë bashkëpunue familjarët e tyre me Serbinë. Shumica e këtyre që i kanë punë kesh, faktikisht, më falni, se e bllokova kamerën. Tha shumica e tyre thash që i kanë me shumë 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 keç, i kanë lënë domethënë edhe koqëllaki edhe shokët i kanë lënë domethënë i kanë lënë keç se nuk doin një nimu për shkak se kanë bashkëpunue kanë bashkëpunue me Serbinë. Për shëndetje Lugina, Valdet, Alban, Meriton. A e ki vetë, për shembol, a e ki një këtë motrën për shembol, që që kjo motra që i ka pasën, me gjëse une nuk jalon fajnë kësaj, se shka ka bo vlavjot në përgjilan, dhe a ka bashkëpunu e me Sërbijen. Ti motrë ke dalën, po më dhimë është që po do të me pagu e bashkëpunimin e vlavot tanë me Sërbijen, dhe për shëta dhe të kanë izolu popli. Popli nuk janë budalë, që nuk ndihmojnë. Te sa ai vllaviot ja ka kajt nënën shqiptarve, edhe ka mujt me bëm masakrën më të madhe në Gjilan, edhe kët Gjilan e din, por çfarë do ti kemi në këtë situatë. Shumë raste kemi që po na dalin po ashtu e blerim. Shumë raste kemi, shumë raste kemi, në, po ju tham mbi 200 raste, masi që ju kam ndihmuar, masi që ju kam ndihmuar, se on tani marketi, nuk e di kush ka qenë shpion, nuk e di kush ka punuar me Serbi, po kanë kalzu njërzët dhe jam interesu. Po, blerim, edhe po në dalin që shumica kanë bashkëpunu me Sërbi. Po, kure këmë ditu në rastin që njërzë që kanë punu dhe bashkëpunu me Sërbi, e nune si këmë vëndima. Nuk e qëj njërzën e juve, ka të redogoni për me ushqy dikonin, kur heq, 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 heq s'ka shansë. Me dhja një në ti me jo. Kështu që vlabni, me respekt për ty, unë e di që ti shërskije, të kësha këshëllu të interesuash se kush janë këto familje, që nga tashë, a kanë bashkëpunu me Sërbi, a kanë morë në qafë në i Shqiptarë, edhe nasë që një mojmë këtyve njërzve. Na shpionat si ushqem, në ty ushqe e Sërbia. Kështu vlavit thash edhe njerë, në mos heq në të shkryin 50.000 erë, jam dhima, jam si jam përndime, nasë si na qeveri. Asë nuk e ambulancë, asë nuk e na fiksa. Po. Po mentorel zona i sufi. Po na dalin shumë shpionat, Po na dalin jo ai tjetri, jo ai tjetri. Edhe ju shka mi gjeni këto njerëz, shka mi keni për mua, ju do të keni kujdes. Unë po. Falënder shumë Unë po tham, unë nuk duhet me dënu dikonin për shkak se babën e ka pas shpion. Për shëndetje bekim. Falënder të lamve. Fash nuk duhet me pagu dikush sepse për shembull në çonse e ka pas babën shpion. Na kemi pas raste në Kosovë që baba ka qenë shpion, dy djem i ka pasën luftë. Plotë raste kena pasën. Ta është i kush i ka fajt, lëzër dhe motërëm, tregoni, A ato dy që kanë shku me luftue, për luftën e drejtë u shri shtrim të orët Kosovës, a baba që i ka shpion. Ta është i djali, po ta është ka me pagu për babëna. Vëq për ju baj pytje. Falinderë shumë të rimur. Elhame, për shëndetja o ty. Une, vetëm du me thonë që shumë raste për më shkruj njërzit edhe është e drejtë, bravo i koftë. Mirë po nuk e di se a duhet me dënu unë e thminjen për shkak se dikush tjetër ka bon dam po për Vesh po i baj pytje se ju e një ata që i qëni paret dhe po du mi ju të reguhe që për momentin në mungojnë shumë ushtimore në shëqat, nuk kena se kena ndimu shumë, shtë që ju këshalu ta të drejtoni ndihmat nga shëqata, jo ndihma individuale. Bolë kena krya manete. Përshëndetje Bekim Raovica, Isuf Fatmir Isufi, po të e për shëndesë, Pa ndërë desi ashtë, kjo është vetëm realiteti. Une, une e di që që kjo motra e ka pas blavin ka punu me Sërbi, që që kjo qëtejnë, që tejnë gjillan që e ke qita përni. Këta e di që sigurt, dhe për shëndetje vlake, dhe tu alake më rinë zvisë rajo. A më falë dhe për të me izjojnë, a ka ardhe izjojnë, dhe ishta me thonë. Normal, fa e ka dri, jo normal se baba i ka fa se djemë kanë luftu për ushtërin që limtarët kësos. Që mirë që tejna, Pse, apo dashka, djali që tejna pagu, pse e ka pas babën shpiona. Vesh për çeto pyetje bëj. Unë nuk e di, s'po di, vesh për i baj pyetje. Tash ti çka ka faj fëmia, pse ai e ka pas babën ose miqën shpion, edhe na me dënu fëmia në personit. Nuk po duam ja përmend emrin. Besi pe Alens, të falenderit. Të përshëndes edhe unë. Po, bexhet, më se u habita po. Përshëndes të përshëndes bexhetin nderuar më vëlla. Edhe kështu na të kontaktoje çata në menjëher ta paguim çat kam shleper. Çe kjo çka dal në Gjillani Dris. Ashtu është as tret Për është një të ashtu. Do është arsen, palavrat s'ka, palavrat s'u një amnon me gujnë shqiptarve. Këto janë kopilat e, shko, e, e, e arnon vla. Unë e podal me fakte gjithë mund para publitem, thamë, bedu me thonë që për kërkoj mendimin e juvë. Për shëndajt e dritën veli u Hupe pe kajtë. Po. Vecë jam të do mendimin e juve se a duhet thmija të paguje për shkak se babën e ka pas shpion dhe ka pënu për Serbijen. Dhe ta dini që ka dritë të goni nuk i nje ku shë janë shpionat. Po, se unë jam konë të një markë. Po, falemderit dhe gjithë la. Shumë të fala. Jeni njërës të mdoj familja Gjeladini. Se la i dina mujtë e vla. Dhe që se s'po ma qatë po du me lecu një komend që tonë. Përshëndetja, Abiremix. Falemderit shumë. Jo, gazi, vlo. Për shëndet e nisi albanes, falemder shumë. Po, në i natu munu, vlo. Po, du me thonë, Ramez. Bravo, Medina. Që ashtu në i më falemder. Dhe shdish ta me thonë në edhe njerë, masi që i një kyqën shumë. Unë jam për ditë këtu, femi, vlo. E, krashnik, që të i po. Bravo, lafdim, ta o zemrën. Unë e dhe shta me bo një pytje për këto kjerë që janë kyqë ma vonë, se mësum këtë shkoptoni, ju shkam këni për Se a është gabim, unë që jam të ndimu në disa familje, të cilët familjarët e tyre i pas kam pas bashkëmëntorë të Sërbijës. E unë si këmë ditën, kam punu për Sërbi, mu më, më ka shru njeri, ka thonë ki ka punu për Sërbi. Shka du të me bonë në këtë moment? Po dashka me ja dënu thmijen, po e thmija nuk a konë në këtë botë. Që është ta dënojone? Une, ta, une nuk do të ndimoj për shembol motrës lokës në nuk do të ndimoj për shpive që i ka bo për mu, se i këmë ndimu shumë, po e ka morë në qafë që e vetë. Sa so, për atë i kërkoj falje, a mu nëna vetë në të kujtut, edhe unë e kam shëqerin, bravo na im, falnder shumë fidan, për shëndetje, falnder po, mu bloku qëtu, Ju kërkoj, qashtu gazmen, falnder shumë, po Adrian, kjo është të vërtet, për shëndet ma shumë, me ndërezin se lejtim dlo, po, Fëndet Arben Maluku. Po që ata desh ta me thonë. Rasti për shemblë, po bleon nga është i jo. Po ta është i, unë të kalzovam në një rast, ka pos njërë që babën e kam pos shpi unë, të janë konë në luftë në qëkë. Më është ditë ardi janë. Afrim Fimic, fëndet, na në ta adhije popli që edhe që tyve që kam bashkëpënu e tyve me Sërbi, ju kemi një mund, po nuk i kemi dashur mi, mi dënu këto njerëz. Po shkak se këto unë mendoj mendimi im i personal është se në qoftë se si ka bëu baba em diçka që ka qenë shpiu në sekond ditën, atë nuk duhet ta paguajunë. Shembullin ma merr për marr vetë tim. Bravo Arsen. Po ço shtuar përshëndetje Lind Sokol. Pandër se Lajdini po thot ndihmoj fëmijëve se s'kam faj. Po ço shtu është kjo punë. Po blerim atë Lokës definitivisht ka drejtëkoni sinimoj kurr. Por shkak se falender shumë Ali Aga, Ali Baba, vla për shëndes. Beqë dhe ishta më kyqën me u kalzu që na për momentin që qati këmë ndalë këtë ndihimet. Elhame dati kelmendi është puna që i na të folë për të tjerët që i ka lanë djemët edhe na nuk e kemi ditëm. Ja, shpi unë afës janë i maj, shpi unë edhe unë e këmë përzan për zyrës. Ka punu direkt me Sërbija, më ka thonë në shpendi që kikë është shpionë i Sërbija, se këmë largu. Po, Ylli. Për shëndet e Gjeli Krasnici, besë jasha. Po, shka me bon shënë? Këshirë videon, se shka ka bëjo lukja. Lukja, ka shpif për muë, unë e lukës si këmë një mu shumë, po alloj është i malë, po mëllimet e, e që ke vetë, ordi ka dollë shumë korrekt, prom, ma ka dhonë numër e telefonit, se kush është, videon e ka bon një vajzë e quajtur Marigona, dërsa numër i telefonit është, be, be, është blerton Sadria nga fshati Slivov, komuna e nuk e dia e shtimin sa Ferizajt. Po gazi është e vërtetë. Që ashtu e me dina, unë nuk, nuk veproj ashtu. Unë s'muna me dënu dikonin që je ka pas babën edhe që s'ka pas faj. A i thmi s'ka faj. Ndërimi nga presioni madhë që ju ka bëhe, Ë, është largu për shëqatës për momentin dhe do të mbyllë edhe Facebookin. Ë, nuk janë të lanë djallën rahat, edhe më ka thonë që përdo me pushu pak. A fetë burniku thotë, jo vla pëse me pagu fëmija pëse baba shpion. Po që ashtu është vla. Lërton sa dhëria më ka thirë pra më oran dumajt në atës bashkë me dytin person telefon, më ka kërsenu dhe më kanë shajtë, më kanë prejkë në familje, une e një kusho ki person, e di kusho ki person, po blerton. Dhe që muna me të thonë, shpejt kena mu taku. Për shëndetje për ty besim vokshi, arsen bëhet su lëngji, po që Blerim Ademi, aje ka shti një femën në quaj tërë këshemenja Marigona, tërshoni, dhe ajo është blerton Sadria, po. Ma ka shajt me grue, me familje, me thmi, e me ketë mi ka shajtën bashkë me atjetrin, po po thamë, shpejt ka me orë Kosovë e kur të vinë slivov ma mirë më nëja drynë në derës se unë kam e të bo gryën hazër ty blërton së drija kam e të apëru të, të dera pa të ashtin shpi gryën të e nuk e lan po a ki më koni zoti ti mi ban ato punë që mi ke thamë Bash me atë shoqin të tanë që e ki gryën të shpia pa ta apëru në slivov se lan të kalzova po besjasha që ashtu është së të unë nuk i kom thona që e gryën kur veti kom kërku bane një video, demantoje, kusht i ka qua të pare, qëtë ma emnin, qëtë ma numrin, po. Po ju betona, dalavere të unë s'ka, unë us, s'kam nevoj për me bon njërzit gjana për muaj. Ajo e ka kalzu vetin, ju ka thonë këtive jo, po më ka thonë kadria, kadria s'ka thonë. Kadria nuk folë kështë i gjana, ju, kal, ju kalzaj. Une nuk, nuk mira me kësërën. Po Ali, Ed, Ali Baba, po vëllau. Nuk kanë fëmijë të faj. Unë vesh deshta më tregu kështu. Kam desh illi lëgjafaj. Tam në stop kam kërcënime për shumë personave. Tash e ka rënë policia e Kosovës me me mort në dorë. Po. thash, pishma nuk i bie. Policia e Kosovës kanë rënë me me kontrollu për armë. Unë armë nuk mbaj në shtëpi. Armë nuk mbaj në shtëpi edhe i kanë morë dokumentat që i kam në shpitejme, normal që i rrujt dokumentat, dokumentacionin, hisë një shpifjeve, se pare ka të nuk ma në nëodë, se dera e ka të është qelë, por krejt, edhe amanet e kom lanë nërtonit, në, në qovë se dikush met, në kachanik edhe s'ka konak, shpia ka të rritokoni është qelë dhe mundën me arë fletë flitë të une. Për ndeshë shumë ndërruar selverë. Thash, kemi raste raste, shumë, shumë raste, unë jam thash i gatshëm për çdo gjë, veç po më vjen pak çudi se rreth 16 muaj e kam iniciuar ë në polici rastin, i kam thënë krej dëshmit ku më ka bëu tentim vrasja dy herë për mua, një herë vllavin tem. Sa për joxha del thot ju kum hi me thikë thot në shoqat, thot unë edhe s'ka nguxu zon me bon. Te sa i këtë fjall, ke shkruq këto fjalë ti më vonë përgjigje boll mirë për policin. Ti ke thonë që me gishtë ke bënë, un kam ta postu tyje, ka me ta postu ty rastin që ke talën dhe ke thonë që ti na ke hi neve me thik. Unë e s'kom pa me thik me pasin se ti me pasin me thik ti për qasaj zyre kur njësë kështë dalë. Po ti je e pisë si madhë Ti zyre në kje e kje dhët metra. Pse për jama në tonë ka vorët për po s'pohin ka shëqata. Marë du të me arë këta fjallë që ke folë. Marë du të me të ardhen për një njëri që të ka ushqy rafsh një vetë. Për një njëri që ki i në konak, po ti s'kiftyrë s'ka lidhë sa me Fazliu policisë së Kosovës i besoj apet. Thash unë për gjërat që i kanë bërë, thash diçi me vonë për thash për është e emja, Thash unë nuk jam në njëri që kum dal thon, njësë kum thonë jo s'kum gjujtën, jo kum gjujtë. Eh, të ja, zona tjera, unë do ta postoj se çka thot Sabri Hoxha, i thot Kadri Kastrotit se ai na ka hinë neve me thik në zyre dhe na ju kena frigue. Kjo së është e vërtet, po mos shpif, edhe me gisht, e di që shumë një ke thonë, jo, që kjo gishti, atë kujtu e video, që ke thonë njërzve, kum hi me gisht, dhe me thonë ti pas ke hi me thik, pas ke hi me, po në shtë kum po e, kum po ty me me thik, se me pas një ti me thik, për që atit, unë dy mua betit i kisha kalëzu. Ti më kështë kështë. ke provu, më ke provoku në qërshi. unë jam bëk spotni, për hatër shumë gjonat ti që ja ke thonë në derimi ti e personi që i ke thonë të rrimi i mërë të një që së mështë të mgucë një sonë Që është tu? Jo, Arjan Hajdara. thash është vlëzër dhe motra falendesh shumë për respektin. Avnia do t'i jemi një live stream ju lutna që keni mundësi. Jo, ashtu, ati a me të pajtona me ty. Po, nëse është taj gjallë nuk e një mëj. Absolut. Që është shpion i gjallë. Amo, nuk e një mëj. Këtë kalëzë, i kom thonë në një edinja të që e kena dikun ka fshati ka qanikot kur e kom për shëndet e gazmendelia. Për shumë. Keni kujdes për Kadri Kastratit, po e tregoj, Kadri kastrati është biznismen, dhe jeton në su e di, këta une e dije, ti Kadri kastrati të hecë këtë faqën bashkë me këto blerton së adrijet e sabrejojët e bariqorat të ketë, po më, më skujtoni se keni me kalu shumë letë, po këto kërcenime që mi keni po mu dhe familës time na e dimi kejt. Ferat Valbona Mustafa nuk e di Allah. Falnder shumë, për shëndet me kejt vlasve të meja tjenë shtime, ju e dini që unë kom dimun shtime shumë, jam munduë, dhe kur si janë olin ndimën shtimes, sebeb që shtimja ka bura, edhe shtimja mu ka gjetën në momentet matë kësia të shëqatës. Thashtasht jena edhe pak keqë, Kështu që ju kshalu që të nëndimoni pak për me për me shumë na na kena ndihmu shumë familje. Mi po na mungon orizi, na mungon do gjona elementare, mill kena shiç zotit. Kena edhe pak zejtin. Po ta po sa ti jena avnia tash live stream ju kisha lutën që kur çu kurzon në mes ku jeni në grupa të mbledhni ka 5 euro ka 10 euro barim të mundem me uçu diçka ushqim familjeve skamnorëve. Tash më shumë nuk di çka më thon, vetëm po jo ju tregoj që mi, këtë faqën zemra e shqiptarit të cilës i thajmë më kopila të e shkijeve, të ja bani dislike për shqipifje që mi kanë bon. Thash, të une nuk janë gjithë gjonat këqia përveç dokumentave që ju mi keni qu të hollat dhe une ja kum krya manetet e juve. Do me thonë ato janë që keni qu parët dikushi me Vester Union me monigram ose me ria. A feti më thati shka? Po, po shkrujnë ato, po shkrujnë ato kë, kënë se Interpoli o të mnekën. Këto ishë po, ishën të po ondra, ki ka dri ka bashkë me Avni Mulaj, po ondra ishën të po e, se interpodit që këmë kanë muhe, unë si du në interpodit, po unë jam në shtetas si dhe i markës. Në shtetas i dani Kam pasaport daneze, që rrash 17 vetë, 16 vetë në realitet, edhe jam njëri poster, dhe gjithmon i poster dhe dalë para juve, duke ndihmuar gjithmonë popullin tem. Vetëm një gjongë kom vrejçi, atje në Kosov, njërin e, e Zotit nuk e dëshin. A thu ti kisha vë dhonën ja 500, 600 euro, besoj që më kishin dashur, ti kisha ushqyrë ja 15, 5000 vet këtu ne me parë pak, besoj që ket më kishin bën, kishin çon hon. Po shiqur Zoti që unë nuk kam pretendime tjera për vetë se me ndimu po në temë. Po, Arben, Unë ju kërkoj falje, kjo ishte një Faleminderit Izagjia vëllau. Po, falndet Faj Kadri, unë jam duke mundu me boll. Ju kërkoj falje, vetëm deshta më u treguçi që... Pop Leon Goshi. Deshta më u tregu se deshta për pak ashtu arrua gazmen Shola e një karroc elektrike që ja kena blje lonës, e kena blje dhe një tjetër rezervë, po jetë mirë, e kena blje edhe një karroc invalidore elektrike rezerv, pasi që na kanë mejtë paret, a me ndoni që kanë vepru mirë, që i kom blje dy karroca invalidore elektrike. Vesh du, du përgjegjën e juve, na e kena blje njën për e lonën, po na kanë mejtë dhe 650 euro, unë nuk kam qepë, Parët me metën, po kam qep me, edhe me këzu edhe një tjetër familje. Për shëndetje, Eron, Bekim, Gazmen. lutna, i kena dhe 650 euro unë kumë dhonë urdhër për mi abli edhe një karocë invalidore elektrike. Kërkoj nga ju që të më tregoni, a du të abli une për një familje tjetër me që ato pare. Në qofë se më thoi 20 vetë, po, atërre unë e më njerë jepë urdhër Gazmen e shales edhe Gazmen tajirit me blie. Po, po le lezi për shëndetje, u krye. Falmdejë shumë, zona, avni. Fash, dy karoca invalidore do t'i qojmë një asoj motrës, parët nga u kam bo 1.300 euro, pse mësë me ble? Dy karosa invalidore i, kë, i këmë dhonë urdhën më ble, falndesh shumë, arë jam përshëndet e vla. Pra, gazmen të hiri, gazmen shala, t'lut nga kalzoj gazmenit, në të shkojnë në të bojë pagesën, në t'i more fakturat, edhe t'a këzoj me një familje në Kosovë, na do t'a gjemi, na do t'a gjemi, parët nga u kam bo 1.300 euro, pse mësë me ble? Edhe t'a këzoj me dikant që është në shtratë, shumë mirë e qërtu më të ashtë atë më fletë zemra mirë, po se na u bonë, e që ashtu e lome, mirë është shumë. Të janë parët e juve, nga zmenë, amin i zagjia vla falmderit, u kry. Nga zmenë vla e di që i zanti e të ashtë këto momente, ta gjemi një rast që e kina në Kosovë, ka do të aqojmë na, jo me të njofshëm, e mërë shka me bonë. Shikoni vëllezër dhe motra, kur shoqata nuk e ka shit as një karroc as kurjon. Falnder shumë egzonua, valla më kanë zbar flokt. Asni një se kum pas. Se kum jetu si mret të vëlla, pa shoqat. Falnder Dilberkica e pranoi urdhën. Falnder Gazmen Dorela Shora. Falnder shumë Elmedin, falnder. Pra dy karroca do t'i çojmë me parat që i kemam lidh për për juve. Fere, lirë donë falimderë shumë sa mi berisha, Elmedin berisha. o një rast që është i që s'ka së mundët me levizë, që na vynë që janë djemë tri, ma shumë djemë vajzat reja që i kanë metë në karosa invalidore. Na do ta aqojmë, nuk bëjmë biznis na me karosa të juve. Ne dalën një person bot në botë, ne ta thoje që i ka paguë shëqatën për një karosa ose për një relator. Vesh një anë, dalën e ta dokumentoje. Na biznis e nuk bëjmë ovdhe zërë motra. Gjensroka, avni dogoni vllavjam ka thon, Unë s'kam nevojë, jam shnet, shqiptar. Po për juve. Falnder shqiptar o madh, po ku je bra shqiptar be? M'ke hub kët. M'fal fai kadri ju. Unë di që ti ke nevojë për karrocën invalidore elektrike, a e ke ti karrocën invalidore elektrike? Veç pak, edhe të ta baj një muabet. Qfar ka ti ki fa i kadriju se ti e në shtrat jetu dërgjë begi shumë? Qfar ka roqë e ki qoma selomin me njerë? Kadria Shori për shëndetje vlo, Mili Gjyla Buzuku, Kreshni Krudi, po, afet, njërës të likë se shëqota jo afet, a bërëm i këspo, fëndet, në në ime shkoj zonë, në në mirë adi shkoj, jetë mirë kërëzi lebe burë këtë video, po hinë këshore video në të ime dhe demantoj, fa i kadriju, a ki ti ka rëtës validore elektrike, s'ki, dhe dhe motra, që nga ki moment, Karrocën e dytë invalidore do ta çoj në Ferizaj, elektrike për Faj Kadriun, që sa so vite i jeni në shtrat Faj. A ka mundësi me të kallëzu? Me ç kallzam, falnder shumë Visar Beçiri. Fa... Karrocën invalidore me fuqinë që kam do t'ja dorëzoj Faj Kadriut, ish lojtari i futbollit në Ferizaj, i cili është i paralizuar që shumë vite dhe kjo karrocë invalidoresh elektrike do t'i dhurohet Faik Kadriut. Në Ferizaj. Vesh më kalzo Faik se sa so vite që sa so vite i është atë, që tri vite Faik Kadri është në shtrat, Faik kjo karoc do të ty. Faik Kadriut, karoca e dytë invalidore vla do t'a qoni në Ferizaj, përmeni mu vla. Ki ka nevoj, tri vite është në shtrat, edhe ki ka nevoj me dalën me hec pak në për Ferizaj, se së ne banë kërkushi, mësë në varët për njëzve. Pra, Fa e këvla e këzofsh këtë karotës invalidore, tash më kara nërmend, kjo erdh instantly që tëjmë pa hiri, pa prit, e pa kujtue, kam emocione se të kom një oftën, kemi lujtë futbal bashkë. Nuk jam të ta bo me të një ofshëm, po e di që ki nevoj e vla. E dhe si ta pa po shemën, më shkoj menja, tha shteti se ki nevoj shumë. Më falë një vesh pak. po, kemi lujtë futbol bashkë, Kur nuk më ka mërë menja që ti Do t'i eshi paralizum tash që tre vite Kërkaj falje për emocionet falje për emocionet Po i kadriu nga Ferizaj unë e kam parë që rresh 25 vite vetëm një herë në fushën e futbollit në Ferizaj, edhe e pa se kishin djemt, edhe më shkoj menja atit te ty. Tash po të tregon që çetri vite i keni paralizuar dhe s'ke lëvizë hiç. Djem çesin, bravo e koft. Këtë karocë do të dedikua ty nga diaspora, do t'jesës shumë moderne, shumë është e mirë, si ajo e para, tash ajo e para kushton mbi 7000 euro, na e kena morën shumë lirë duke falendëruar Gazmen Shalën, burim Rexhepin, Gazmen Tahirin dhe të tjerët dhe atë bashnjakun që na e kanë rrecën. Kjo na pja selamën Gazmen Shala, at lut na Gazmen Tahirit se peshoj që është i zant dhe karrocën e dytë avni vlla kemë çuar Ferizaj si të mrin. Do të vjen në Sabrli. Po falender shumë afet. Falem dhe e dhe kim. Na biznes nuk bojmë më vlo. Na biznes nuk bojmë. Në dole dikushin e të vërtetu e që këna bo një biznes, ose di unë e ja përgjëtësi, që shkëm dole para juve që shtu në i këzushëm, dole apetë. Biznes në na nuk bojmë. E di na të hajtë se, se nuk kulotin policia e Kosovës, janë njërës të meqëm. Na këna polici shumë të meqëm. Mosu abitni. Përshëndet e gazmen vlo. Gazmen, karrocën e dytë invalidore do t'ja çojm Faik Kadriut në Ferizaj, ish futbollist i Çelikut, i cili që 3 vite është në shtrat. Dhe nuk është mirë më var për as kujt tjetër, tashti që nga ky moment kur ta morët karrocën Faiki do dalë vet në për Ferizaj do të jesë karrocë moderne e shtrenjtë, po të kallzoj edhe na do të kujdesemi për me rregullu në qoftë se diçka nuk funksionon. Gazmen shko këshore ti interesou e di që i lot i e ki pun të obligimet Allah është për blef të vla edhe karocën e dytë e kena morë dritën jeshtë ilin nga diaspora me ble. falender shumë afet vla falender të abedin bulaku falender shumë agimogja e gzof shfaj kadriju do të kujteset gazmeni Tasmen në çoftë ka nevojë edhe me pagu transportin, paguje vëlla se ja bëjmë çorën al. Ju lutna, e di që ket jena me emocione. Mund vesh kur ta pa shemnin, nuk e kom planifikuar, po ju betona. Po vesh kur e pa shfaiki, thash më shkoj me na, se se kena ditë ku na më ia këta. Po rich ku manova numri i avnisë është plus 377 44 325 763. Faleminderit besi Josha. Unë do të apostoj një fotografi të Fai Kadriot, do të asheni se në qëfar në gjendje është Fai ku ishë futbolist i qeliku të ferizojt. Falemderë shumë visar. Ju kërkoj falje, falemderë shumë, shumë. Po, s'ka me e këfai ki Ka më dalën, po, falemderë të lomët dati ke lëmendi. Kërkoj falje se në verë përshëndetje, kur ta posh një person që ti e ke njoftën, pak, se so, unë s'kom lujtë shumë për qelikën, shumë pak, po e kom njoftën, edhe tash të jedi që një një tësë generati gati, edhe ajo është në shtrat, është i paralizum, ndërsa ne e mishë mirë, ne ka dhënë zotisht që qërë shnetën, edhe u kujtova që kjo karoci në validore elektrike e dyta, që do të ableje gazmen t'ahiri me shok, do t'i shkoje fa kadriot në ferisaj. Falenderë shumë për mirë kuptimin. kjo është anonime nga ju, dhe amaneti u fut të, të shkojnë në vend. Ditën e mirë, Mohsin.